Qeveria e re betohet në presidencë një atmosferë të ftohtë mes Ramës dhe Metës. Kryeministri u tregon ministrave vijat e kuqe që nuk duhen shkelur. Pas zhdukjes misterioze në malet e Pukës, zgjidhet misteri i shtetasit italian Davide Pecorelli. Biznesmeni u gjet duke jetuar i maskuar në një ishull. Rritet interesi maturantëve për degët e ekonomikut, mjekësisë dhe teknologjisë në universitet, ndërsa kërkesa për mësuesin ka shënuar rënje. Presidenti Avjosa Osman nisul monash për Ballkanin e Hapur, nisma e Novi Sadit i shërben vetëm synimeve të Serbisë duke dëmtuar Kosovën. Rikthehen protestat masive kundër masave kufizuese të pandemisë, mijëra njerëz përplasen me policinë në qytetet më të mëdha australiane. Përshëndetje zonja dhe zotërin, po ndiqni lajmet e orës 15 në televizionin kombëtar Vizion Plus. Qeveria Rama 3 u betua këtë të shtunë në presidencë në një ceremoni ku spikati ndarja e fort me kreun e shtetit Ilir Meta. Pa media dhe pa foton e përbashkët, Rama zgjodhi të bëj foton tradicionale në shkallët e kryeministrisë. Ndërsa në të parëmbledhjet të qeverisë, ai u kërkoi ministrave të mos shkelin ligjin dhe të përkushtohen në zgjidhjen e problemeve të njerëzve. Presidenti i Republikës Ilir Meta thiri kryeministrin Edi Rama e 16 ministrat për të betuar, por ceremonia tregoi edhe njëherë se sa e fortë është përplasja mes kryetarit të shtetit e mashurancës që shkarkoi vetëm pak muaj më parë. Në ceremoninë e betimit munguan shtrëngimet e duarve apo edhe trokitjet e gotave. E kryetari i shtetit nuk e shoqëroi qeverinë e re në hyrje të presidencës për të realizuar fotografinë tradicionale me kabinetin, që do të drejtojë vendin në 4 vitet e ardhshme. Siç ka vepruar edhe më herët, kryeministri Edi Rama së bashku me ministrat e përshkoi në këmbë rrugën, nga selia e presidencës tek selia e kryeministrisë. Shefi i qeverisë, i cili gjithnjë i zhvillon të mbyllur mbledhjet e qeverisë, në këtë mbledhje të parë paralajmëroi publikisht antarët e kabinetit të tij për vijat e kuqe që nuk duhen shkelur, duke nisur nga shkelja e ligjit. Dyshemira e qeverisë është ligji. Jashtë perimetrit të saj ka vetëm pasarela, dhrasa është kalbura. Dhe kush shkel në dras kalbur, punën e ka në organet ligjbatuese, jo me mua, as për qeverinë, as për partinë. Kryeministri deklaroi se ndërhyrjet e ministrave për familjarët e tyre janë të papranueshme. Familja ime nuk ka asnjë lidhje me punën e shtetit. Ju kërkoj dhe juve të marrni larg familjet tuaja nga dyert e zyrës së shtetit, nga fondet publike dhe nga kërkesat e tretëve, qofshin kushërinj, krysh apo miq, për favore sa do të vogla. Vendimi i parë i qeverisë Rama 3 është miratimi projekt ligjit për bashkëqeverisjen, një projekt që ka funksionuar për disa vite e që tani kthehet në detyrim ligjor për ministrat. Dhe mos merrin kurriz mallkimet që na i faturojnë mijët e hipotekave, të legalizimeve, të lejeve, të licencave, të autorizimeve, të kartave të lloj-llojshme dhe pasi zgjidhet një hall i sajuar prej tyre, shkopin kokës çdo miu që e ka sajuar. Shefi i qeverisë Rama i mshoi rëndësisë së një marrëdhënie të rreth ministrave me institucionet e shtetit, duke nisur nga respekti ndaj parlamentit në mbledhjet e të cilit ministrat duhet marrin pjesë gjithnjë, tek udhëtimet jashtë shtetit e deri tek dhuratat. Fëmijët jetim që kanë humbur prindrit në krye të detyrës do të ndihmohen financiarisht nga shteti derisa të mbushin 18 vjeç. Ky ishte një nga vendimet e qeverisë, i cili përfshin edhe mjekët apo infermierët që humbën jetën nga Covidi. Në mbledhjen e parë qeveria miratoi statusin për fëmijët që janë nën kujdestarinë e shtetit, që përfshin të gjithë fëmijët, prindërit e të cilëve kanë humbur jetën në krye të detyrës. Të gjithë këta fëmijë do të përfitojnë rrogën e prindit deri në moshën 18 vjeç dhe përveç atyre që kanë fituar statusin e dëshmorit, kjo ndihmë do t'u jepet edhe familjeve të mjekëve që kanë humbur jetën në përballjen me pandeminë e koronavirusit. Personat e mitur prindit të cilit i përket kategorisë mjek, infermier apo personel shëndetësor që kanë humbur jetën, qoftë përpara hyrjes në fuqi të ligjit, si rezultat i infeksionit SARS-CoV-19, do të trajtohet në mënyrë retroaktive. Dhe të gjithë këta fëmijë që do të kenë statusin e fëmijës nën përkujdesjen e Republikës, do të marrin rrogën e plot të prindit deri në moshën 18 vjeç.
Nga kjo e shtun, dy kampionet kosovare, Nora Gjakova dhe Distria Krasniqi, që fituan në Tokyo medaljen e artë, do të jenë pjesë e forcave të armatosura me kërkesën e tyre. Rama ka lajmëruar gjithashtu edhe një ndryshim në raport me mediat, duke ngritur Agjencinë për Media dhe Informim të Këshillit të Ministrave. Pas ceremonisë së betimit, qeveria Rama ka marrë urimin e faktorit ndërkombëtar dhe ambasadorëve të akredituar në Tiranë. Ambasadori amerikan në Jurikim në rrjetet sociale ka theksuar se mbrojtja, demokracia dhe biznesi janë fushat ku Shtetet e Bashkuara presin forcimin e bashkëpunimit. Urime kryeministrit Edi Rama për fillimin zyrtarisht të mandatit të tretë historik, SBA pret të punojë intensivisht me Shqipërinë për të forcuar demokracinë, mbrojtjen dhe biznesin, shkruan diplomati amerikane. Edhe komisioneri për zgjerimin Oliver Varhli ka uruar shefin e qeverisë Rama duke theksuar se pret të punojnë së bashku për procesin e integrimit. Dialogu politik konstruktiv dhe një koordinimi fort janë kyç për procesin e antarësimit, shkruan komisioneri për zgjerimin. Ndërsa OSBE ka uruar qeverinë e drejtuar nga kryeministri Rama duke theksuar se rifillimi i jetës parlamentare me pjesëmarrjen e të gjitha partive politike dhe programi shpallur zyrtarisht i qeverisë së re përbëjnë një bazë solide për përparimin e vendit. Nuk ka ende asnjë shenjë nga tekniku Muharrem Plaku që vijon të jetë i bllokuar në një nga galeritë e minierës së zonës D në Bulqiz. Prej më shumë se 72 orësh po punohet për nxjerrjen e materialit të shembur në një thellësi prej 450 metrash në këtë galeri kromi. Grupet e autoritetit kombëtar të sigurisë dhe emergjencave në minjera, së bashku me minator të firmës por edhe subjektet të tjera, kanë nxjerrë nga nën toka 300 metër kub material, por nuk kanë gjetur deri tani asnjë shenjë të 61 vjeçarit. Autoritetet bën të ditur se puna po vijon pa pushim, ndërsa po bëhet kujdes pasi vazhdon të ketë shembje. Biznesmeni italian Davide Pecorelli u gjet në brigjet e Livornos në Itali duke i dhënë fund zhdukjes misterioze prej 9 muajsh. 45 vjeçari humbi gjurmët në malet e Pukës, ndërsa u dyshua për vrasjen dhe djegjen e trupit të tij, por me sa duket kjo ishte një histori mashtrimi për të përfituar nga siguracionet. Merë fund pas afro 9 muajsh, misteri zhdukjes së biznesmenit italian Davide Pecorelli, i cili humbi kontaktet me familjen e tij në zonën e Pukës. 45 vjeçari i cili dyshohej se ishte vrarë u gjeti gjallë në bregdetin e Livornos këtë të shtunë nga autoritetet italiane. Sipas mediave fqinje, biznesmeni pasi dha dëshminë e tij para hetuesve është lënë i lirë, ndërsa ka qenë vetë ish bashkëshortja e tij ajo që bëri publik lajmin. Ende mbetet mister shkaku pse italiani Davide Pecorelli e inskenoi të gjithë ngjarjen. 45 vjeçari humbi kontaktet me familjarët e tij në muajin janar të këtij viti. A i kishte ardhur në vendin ton për të investuar në fushën e hotelerit turizmit, ndërsa ndodhej në Pukë prej datës 4 janar. A i kishte prenotuar në një hotel për 3 ditë, por në datë 6 nuk u paraqit për të fjetur. Automjeti i tij tip Skoda, të cilin e kishte marrë me qira në aeroportin e Rinasit, u gjeti djegur në 8 janar në rrugën Gjegja në Reps. Brenda mjetit, autoritetet gjetën edhe mbetje kockore, të cilat u dërguan për ekzaminim në laboratorin e kriminalistikës në Tiranë e më pas në Itali. Por ende nuk ka pasur një përgjigje definitive se kujt i përkasin ato. Pas gjetjes së biznesmenit, mësohet se autoritetet italiane kanë nisur një hetim ndaj tij për mashtrim. Kjo pasi mendohet se Pecorelli mund ta ketë inskenuar të gjithë ngjarjen për të përfituar siguracionin e jetës. Inflacioni shënoi një rritje gjatë gushtit, një fenomen që në tregu reflektua me shtrëntimin e produkteve dhe të shërbimeve. Ekonomistët vërejnë se ky është një sinjal i shtimit të konsumit dhe rigjallërimit të biznesit pas kufizimeve të pandemisë. Muaj gusht shënoi nivelin më të lartë inflacionit që nga 2017, 2.4%, duke konfirmuar faktin se thuajse të gjitha produktet dhe shërbimet janë shtrëntuar. Për ekspertët tashmë jemi në një fazë të re atë të rigjallërimit të konsumit e të rritjes së çmimeve, por edhe të normave të interesit, të cilat për vite me radhë ishin nën mesatarën e tyre. Gjithmonë inflacioni është i lidhur me fuqim blerëse dhe mund të anulloj ose mund të neutralizoj disa nga politika sociale që kanë bërë me rritjen e pagave, pensioneve, por nga ana tjetër duhet parë edhe si një sinjal
i një rigjallërimi ose rimëkëmbje të ekonomisë shqiptare. Civici jep dy shkaqe pse inflacioni po rritet. Masa monetare gjatë këtyre dy viteve të fundit ka pasur një rritje të konsiderueshme, çka normalisht përkthehet në një zhvillim afat mesëm ose afat gjatë me tendencë për rritjen e inflacionit. Njëkohësisht, inflacioni kushtëzohet dhe nga rritja e kostove të prodhimit dhe çmimeve dhe faktikisht edhe në Shqipëri ne kemi shumë produkte ose shërbime që rezultojnë me kostot e rritur. Për shumë qytetar, rritja inflacionit mund të shihet si një fenomen kalimtar, por për shumë familje në nevoj, a i cënon mbijetesën e tyre. Elementi bazë që kanë ndikuar më shumë janë produktet ushqimore, pijet, apo element kryesor edhe të shportës, që lidhen më shumë me bujësinë, me agroindustrinë dhe me konsumin. Ky është një efekt të paktën me pasoja më afatmesme dhe më afatgjata drejt një rikthimit të inflacionit në nivele objektivës Bankës Shqipërisë. Situata në tregjet ndërkombëtare mbetet e paqartë, por parashikimet e Bankës së Shqipërisë janë se në 2022-shin mund të kemi një stabilizim të çmimeve në treg. Inspektorjati i Mbrojtjes së Territorit vazhdon aksionin për shembjen e ndërtimeve pa leje në zonën e plazhit Radhim Orikum. Në ditën e dytë të operacionit Bregdeti Ynë, IKMT prishi dy objekte, ndërsa nuk pati kundërshti nga ana e pronarve, të cilët u lejuan fillimisht që të boshatisnin ambientet. Në total, në zonën e plazhit të Radhimës dhe Orikumit, janë parashikuar të shemben 15 objekte, 4 prej të cilave tashmë janë prishur. Disa grupe vullnetarësh ju bashkuan këtë të shtunë aksionit për pastrimin e Tiranës. Kryebashkiaku Velia ju bëri thirrje qytetarve të tregohen më të përgjegjshëm dhe të kujdesen për ambientin ku jetojnë dhe punojnë. 18 shtatori njihet si dita botërore pastrimit, ndaj dhe bashkia e Tiranës ndërmori një aksion për të pastruar kryeqytetin. 10 vullnetarëve ju bashkua dhe kryebashkiaku Velia, i cili përcolli mesazhin për të mbrojtur hapësirat e qytetit. Më mirë se sa pastrimi, është rëndësishme mos bëjmë pis që në fillim. Të bësh Tironës nuk të bën adresa shtëpis, të bën mentaliteti. Mentaliteti kryeqytetit ku ti thua ti vet e ul vlerën e shtëpisë tënde në momentin që hedh vlerat poshtë balkonit. Dhe të rrof që e ke shtëpinë në një adresë shumë të mirë, e të rrof që gjithë kursimet e jetës tënde nga një qytet tjetër i ke hedhur me 2000 euro metër katror në Tiranë, në momentin që ti hedh dhe bën pis, i ke ulur vet vlerën e shtëpisë tënde. Të rrof që ke ndruar biden lart kur biden e vjetër e ke hedh poshtë. Sepse me atë bidet të vjetër poshtë edhe me atë papastërti nuk të afrohet dikush edhe ul vlerën e shtëpisë tënde. Kështu që këtu më shumë se sa tregusit ekonomik janë tregusit estetik, ato që caktojnë vlerën e një prone. Pjesa aksionit ishte edhe Emiliano, një prej vullnetarëve me aftësi të kufizuara. Unë shoh shumë, domethënë pjesa mbjetën që janë të papastër dhe më bën çudi se pse nuk dalin njerëzit dhe unë pse mos jem unë ai që mos të dal, ti jem unë ai pa që pse mos të dal, për arsye se pse jo të gjithë njerëzit janë të kufizuar në pjesën e domethënë në pjesën e kufizimit të këmbëve të duarve, por është më shumë në mendje. Kush dëshiron vjen dhe pastron. Kush nuk dëshiron shkon dhe rin dhe hedh domethënë nga pjesa e balkonit dhe asgjë nuk bën më tepër. Në ditën botërore të pastrimit apelohet për më shumë ndërgjegjësim nga ana e qytetarëve për të dhënë shembullin se është e nevojshme të kujdesemi më shumë për vendin ku jetojmë. Rreshjet e dendura të shiut që kanë përfshirë verilindjen e vendit kanë shkaktuar përmbytjen në Kukës. Probleme pati në qytet ku si pasojë e bllokimit të pusetave u përmbytën disa zona. Niveli ujt shkoj në disa centimetra, ndërsa pati vështirësi në qarkullimin e mjeteve dhe këmsorve. Po ashtu nga shiu i dendur, edhe në rrugën e kombit, lëvizja automjeteve u bë me vështirësi, pasi pati rëshqitje gurësh dhe dherash. Ndërko autoritetet kanë ndërhyrë për normalizimin e situatës. Ndryshe nga një vit më parë, shumë maturant kanë zgjedhur të ndjekin degët që lidhen kryesisht me biznesin dhe teknologjin, ndërsa interesi për mësuesin ka shënuar rënje. Degët e ekonomikut, mjekësisë dhe teknologjisë edhe këtë vit akademik mbeten më të kërkuarat nga ana e studentëve. Në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës, numri aplikimeve për këto cikle studimi krahasuar me një vit më parë ka qenë më i lartë. Deri tani procesi ka shkuar shumë mirë. Universiteti është përpjekur që të krijojë lehtësira për regjistrimin. Janë plotësuar 70% të kuotave në raport me vitin e kaluar, që do të thotë që është një shifër shumë e mirë.
Sa i përket degëve më të preferuara, do të shtoja që janë ato të financës dhe kontabilitetit në fakultetin e biznesit, janë degët e drejtësisë dhe të administrimit publik në fakultetin e shkencave politike e juridike, sigurisht degët e shkencave teknike e mjekësore në fakultetin e studimeve profesionale, dhe degët e fakultetit të edukimit, kemi vënë re një interes në rritje për degën e matematikë informatikës. Ndërkohë për degët e mësuesisë, interesi studentëve ka pësuar rënje. Kjo për shkak edhe të notës mesatare. Deri tani shifrat janë disi normale, duke marrë parasysh edhe uljen demografike, po kemi pasur shumë më pak maturantë se sa vitin që shkoi, rreth 28% më pak, por edhe në programet të veçanta, njerëzit shikojnë tani tregun e punës. Më dobët paraqiten programet e studimit të mësuesisë. Kjo, për shumë arsye, e para është barriera e notës mesatare, që është një mesatare mbi 7.5. Po, kështu dhe tregu i punës, mendojnë për tregun e punës, se kohës gjatja e studimeve është goxha shkon deri në 7 vite, kështu që këto paraqiten pak më dobët. Por, thash gjithnjë referuar shifrave të maturantëve që kemi pasur vitin që kaloi. Janë rreth 25% më shumë se sa vitin e kaluar. Kanë qenë më pak të kërkuara programet e mësuesis, për të cilat ne këtë vit akademik kemi hequr dhe taksën e shkollimit, për të gjitha ata që do të duan të regjistrohen në programet e mësuesis. Ka një trend në rritje për këto programe dhe shpresojmë që pjesa dërmuese e këtyre programeve të hapet këtë vit akademik. Viti akademik do të fillojë më 11 tetor, ndërkohë në të gjitha universitetet e vendit po vazhdojnë fazat e regjistrimit të maturantëve. Nisma e Ballkanit të hapur është sulmuar sërish nga autoritetet në Prishtinë. Presidenti Avjosa Osmani vëreti se ajo nuk përfaqëson interesat e Kosovës, e cila nuk njihet si shtet i pavarur nga Serbia. Presidenti e Kosovës, Vjosa Osmani, përsërit qëndrimin e saj mbi iniciativën Ballkani i hapur, duke u shprehur se ajo cënon interesat e shtetit. E pyetur nga Deutsche Welle mbi raportet me Shqipërinë, Osmani vëren se Tirana dhe Prishtina janë distancuar prej vitesh tashmë. Nuk do të thoja që kjo ka të bëjë me javët e fundit, është diçka që po ndodh për vite me radhë. Megjithatë, ne si institucione të reja të Kosovës nuk kemi dhënë asnjë arsye të vetme. As edhe një arsye të vetme që do të nxiste Shqipërinë të ftohte marrëdhëniet me Kosovën apo të mos përkrahte Kosovën. Ne çfarë kemi bërë është mbrojtja e interesave të vendit tonë sovran dhe pikrisht kjo ndodh kur ne refuzojmë iniciativën Open Balkan, e njohur si iniciativa e Novi Sadit, për shkak se aty nuk mund të shtyjnë përpara interesat e Republikës së Kosovës si shtet i pavarur përderisa Serbia vazhdon të mohojë ekzistencën tonë si shtet. Kryetaria e shtetit të Kosovës shprehet më tej se procesi i Berlinit është kulmi i përbashkët ku rajoni mund të arrijë sukses. Osmani ka kërkuar mbështetjen e Gjermanisë që Serbia të njohë Kosovën të pavarur. Shpresoj që Gjermania do të jetë e zëshme për ta thënë të vërtetën rreth Serbisë. E vërteta rreth Serbisë është që ai shtet po e destabilizon rajonin dhe nuk do duhej të pranohej asnjë kapitull i ri të hapej nga Bashkimi Evropian në qoftë se Serbia nuk e njeh Kosovën, sepse njohja është parakusht për paqen dhe stabilitetin në rajonin tonë. Një vend autokratik si Serbia nuk e ka vendin në Bashkimin Evropian, ka deklaruar kështu presidenti Osmani, duke shtuar se fqinjë verior duhet të pranojë së pari krimet e luftës. Pas një qëndrimi i treditor në Prishtinë, dërguari Europian për dialogun Miroslav Lajçak nuk siguroj dot një datë takimi me Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić. Kryeministri i Kosovës rikonfirmoj qëndrimin për njohjen e ndërsjelt si rruga e vetme për marveshjen dy palqe. I dërguari i Bashkimit Europian për dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit, Miroslav Lajçak, përfundoi vizitën treditore në Kosovë, por nuk ja doli që të caktoj takimin e radhës mes liderve.
Lajçak sqaroi se debati mbi çështjen e arkivave është një keqkuptim dhe garantoi se bisedimet po shkojnë përpara. Nuk pati ndonjë diskutim të veçantë për arkivat, dhe u habita nga debati që është ndezur në vendin tuaj për këtë çështje. Dua të konfirmoj se nuk ka pengesa nga asnjëra palë për qasje në arkiva, dhe zëvendës kryeministri Bislimi e bëri të qartë se nuk ka arkiva të UÇK-s. Ekziston vetëm arkivi shtetëror. Kështu që nuk ishte asgjë befasuese, asnjë marrëveshje e veçantë, që disi u keq interpretua në shoqërinë tuaj. Ndërsa kryeministri Albin Kurti deklaroi se Serbia po pengon bashkëpunimin në rajon me qëndrimin që po mban ndaj Kosovës dhe se në fakt është fqinjë veriore ai që duhet të ndryshojë kushtetutën e vjetëruar. Nuk do të ketë takim para 6 shtetorit kur kemi samitin në Sloveni midis Bashkimit Evropian dhe 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor. Serbia insiston që të mos jetë fjala qytetar, të mos jetë fjala territor, të mos jetë fjala qeveri, të mos jetë fjala as shtet as vend. Me qeverinë e Republikës Kosovës, të cilën e udhëheq unë, natyrisht që nuk mund vazhdoj avazi i vjetër i atyre qeverive të mëhershme. Kryeministri Kurti bërë të ditur se u ka dërguar një letër udhëheqësve të shteteve europiane për të informuar mbi ato që ai i quan shkelje të Serbisë në marrëdhënie tregtare me Kosovën. Kurti paralajmëroi vendosjen e masave të reciprocitetit ndaj Serbisë nëse Beogradi nuk heq barrierat ndaj mallrave të Kosovës. Zonja dhe zotrinj, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju ftoj të ndiqni programet në vazhdim. Bashkë miru pafshim.